אוקיי? Ai gati. Kot. Je pe shenjë jetë gru, thu jam gati. Ha pra, ha. A dhe Luizi ka realizuar setin e fotografive profesionale me barkun e rumbullakosur të Kjarës tashmë 25 javshe. Set i paru realizuar kur çifti ndau lajmin e pritjes së ëmbël së një bebe vajz me tematik festat e fund vitit. Tashmë Kjara dhe Luizi në këtë set kanë tematik atmosferën në një shtëpie të ngrohtë me oxhak në pritje të bebes në muajt në vijim. Ata kanë ndarë çaste nga ambjentet e studios profesionale ku do të realizohen fotot. Kujtojmë se Kjara është prehur më herët se një muaj ose dy muaj para lindjes do të realizojë dhe baby shower party. Ndërkohë çifti aktualisht po banon në shtëpinë e Kjarës derisa të përfundojnë punimet në banesën e tyre të re. Vetëm pak ditë më para ta ndanë një video, duke shkëmbyer batuta me punëtorët në banesën e tyre të re. Banesë kjo që ende nuk ka përfunduar.